100 copa dele i kam. I kam edhe 140 copa dhi. E treta shtëpi që e ndraj, E po. treta Norvegjia. 3000 euro, në 3000 euro, as nuk e kthy këtë për mas, me kështu ja për merë, dikon që s'pe merë. Ja, Alo, jo, ja, Felshana, ja, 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 dëma që lakin Ja, baba. dëma që në lakin vova. Ja, baba e mandrini. Vova. Zvicra është shumë e kufizuar vëlla. Po gardarob të rej për me dalë më shëtit nuk i nevojë me ble se s'dvyn. Hera e parë që pe intervistoj një bi. Për shembull, me më jap dy rroga, jo që s'muna me punu dikon. Ja, je nuk shkoj kërkon, që to? Gulfin? Po. Gulfin një dy jetë e kom ble. Sa e ki marrë? Po i më ka bu 16.300 i pori pronor Kosovë jam une. Pastërtia do të më konë vëlla gjithkund. Pastërtia normalisht do të më konë në jena të munu me majtë soma, pastër soma mirë. Se mos thëm të kejt, po ka vena vena ku Po ka, po dikush si ka mundësit në ashta me pas Qashtu, kish po, stol, dikush po, me nuk majt, ban po. me akuzu kur Po kanë. me rëndësi pastërtin Murati e ka nivel, veç këshërne, që tash Unë, ka pak shibla Ju thane ert- këtu, ju ert ecin rasist. gjinje, Po, po edhe par, edhe qysh doni, hajde pastërtin e keni gjithë qështu të. Perfekt. Sa qëtu i ki delet, a? Këto janë do Qëta rrumza, qingja, ata? po kingja janë që i kom do për me shtu bylykin me të. Për mi shtu këta i ki, Por për me shtu janë qëto janë 20 20 20 copa janë që janë do me kështu mira. Okej, edhe qaj dashku ka. Ajo është dashiri është. Dashiri. Edhe E gjithsej i kam 100 100 copa dele i kam. 100 copa. 100 copa dele i kam. Edhe dhia, I kam edhe 140 copa dhi, po për momentin nuk janë to, i kam bjeshk. Bjeshk. Pse pimon atje, Murat? Po puna e punëtorëve vëlla, edhe është ngushtu këtu pak për kullës për të gjonat. Ku, i ki larg? Janë afër Lybetenit me një bjeshk atje. Ah, janë. okej, në Lybeten, po. Atje i pas ke vend mirë, atje me dalë për qef. Që soja ke nisë më marrë, Murat, me këtë punë? Valla me dhi jam që 5 vjet, Që 5 vjet, që me 5 vjet me dhi, e me dele e kom nis mrena vitit, që një vit. Që një vjet ja ke nisë. Që një Një herë vjet, po. ke startu veç me dhi, a? Me dhi, po tani kur asi dele me të pak ma të buta, pak ma. Ka të erdhë m'ja nis me dele, me dhi. Valla, merë se këto e kena na si trashëgim prej të parëve tonë. U morë katra gjyqe, u morë bab gjyqe, janë marrë baba, gjallart, ketë janë marrë. Edhe unë ku jam konë i vogël vetë, edhe unë e kum ruë 150 copa dele i I kena girua, Po, po tani migrimi i boni të vetën edhe detyrohem tani ketë na Edhe ti linia në gurbet, a? Po, kam konë në gurbet. Ka e Po konë? tash jam konë në Zvicër, vëlla. Pej 2003-ës deri në 2018 kam konë në Zvicër, tash ti pej 2018 jam to. U ktheva, a? U ktheva. A ke shtirë më u kthye, a me marrë Jo, vendimin? Jo, po kur ti ishi vendos gjithçka. Gjithçka bëhet, Gjithçka a? bëhet. Mirë e ki, valla. Unë vendosa që ai vend nuk është për mu vëlla, është këtu edhe. Pse nuk ka i vend për ty? Apo na ka Valla, si do unë jam njeri, si do nuk kam qef më kon, si do nuk kam. Zvicrën e kena ma për qefi. a? Zvicra është shumë e kufizuar vëlla. Po thua, Po, nuk i jetë vëlla, të teshat gardarob të rej për me dalë më shëtit, nuk i nevojë me ble se s'dvyn. Po thua, për Veç Kosovën tesha, që të veç ble, a? teshat punës vëlla. E qohesh në 5 ora, kthehesh në 7-8 mbrëmje kur do me dalë? E këtu me tesha të reja po vjetë puna. Këtu me tesha të reja vi te molli jam shef në veti, kupton? Qa ashtu? Edhe alarmi nuk e kërdisi kur po më kërci telefonin, kur qona qona. Kur qona qona. Po. Për... Edhe e la Zvicrën, a? Po. Në shka e morë atje? Atje kanë pos një firmë ndërtimi me vllavin, tash vllavi e ka firmën të qu përpara, me ndërtimtari jena marrë. Me ndërtimtari. Ja la atje, a? Ja, unë nuk jam atje, Të koft. prej 2018-ës më nuk jam edhe s'kam qef edhe aeroplan me fluturu me ro për mi ta. 7 vjet, a? 7 vjet u bënë që s'jam atje, as nuk mendoj me shku. As nuk menon me shku. A e konë më në herë? Jam konë e kom pos një rast me vllavin, u konën pak pa qef në spital, jam shku me vizitu vllavin se për ndryshe jo. Jo për qef, për jo, zor, a? Për qef nuk shkoj. Për qef nuk shkoj. Hajda, him pak në je shumë Hajde. këtu, ku e ki Hajde. sistemin e, Hajde. e djathit, a? Dina dina në. Po vëlla, këtu e kena djathtorën. Edhe e kena, Djathtorën. po, venin ku Që sa ja Ku rrina? Këtu edhe kafe me qelë po bëj ka. Po, ban. Këtu e kena venin ku rrina. Ku rrene, hajde e shomi këtu ku pushoni sana. Këtu ku pushojna, dimnit zakonisht rrina ma shumë këtu. Po, normal, ma ftoft. Se është e ftohtë, është shumë e nxehtë kjo dhe Këtu dimnit rrina zakonisht ma shumë. Këtu loçke pas ke bo. Këtu e kam venin edhe punëtorët kur kam punëtor rrin këtu. Pushojnë sa. Po këtu e kam djathtorën. Hajde, hino. E shkryr me jem. A që s'është gojle se e lojna. Këtu e kam djathtorën. Qëto i zë djathat, i zë këto gjona. Qëto i zëni këtu kejt, Po. a? I ka me ujë të nxehtë, me ujë të ftohtë, me këto frigoriferat ku të ka djathi me majt ftohtë pastër. Perfekt. Po. Ë, Qëtu bëhet aj, a ti miresh me Qëto këtë punë? me djath mirë na vetë veç unë jam marr. Me që Po ti tash për miresh? momentin nuk jena. Me djath jam marr më shumë kur i kena pas 10 këtu poshtë. Po. E me dele ju, se delet E tash Kam dhe që pak i keni atje nalt, s'po mirni me djath, a? ju. Ju se s'po ka njerëz kush me asi veç me edhe. Veç me edhe. Veç me edhe, po. E, Veç me edhe. Tash, e, a do më ju kthy djathit, a? Do më thonë ti e bia e parë që pi bëj intervistë. Po edhe fakt, kur të vi këto, kam qef me ju nimu, a din sa të rrim pushim, dal, i vaditi lulat, bëjna krejt, Perfekt. po dhe më thonë zbashku, knaqmi, edhe thash kjo nona jem qëre 84 vjet, del i miell këto lula vet, i ndresh për me jeshu këtë, pita locevin shtë. E, po nonës i pas ke gati. Ajo 84 vjetë edhe ti s'punalshe. Gjasht, a beson, që nona jem që vetë këto pisha, u dali ka ble, i miell, i deli u jit për çdo ditë. Bravo Ka i ko. qef me zbukuru këtë katon që është knena, apo kupton? Po. Edhe akoma mirë se me ardh dikush me kalu, me pa peza këtë bukuri, lula, pisha, gjithçka. Ti a je në gurbet, a je këtu? Unë jam në Norvegji. Norvegji. Po. Po shka shkova atje në Albe ftoft. Vallai, që Apo mund me përballu temperaturën tash? Po jo tash, ti po mëso, po mëso. Ja keni marrë dorën, a? Qashtu. Apo him dika? Po, hajde se pak diell knena. Hajde, pak diell. Ha? O, jam anda, Kjo- kjo është qika jeme. Kjo te dajt ka ardha, Po, a? Qysh po kalon te dajti? A je mirë? Mirë. Perfekt. Sa vjet i ka bu qika? Kjo i ka 11 vjet. Pa pas ka këput kryt. Po. Po, valla. E, kjo është shtëpia e vllavit edhe nona që jetojnë këtë. Edhe na jemi atje familje madhe, katër vllazni. Në Jemi Norvegji? atje, Po, edhe motrën e kam atje, edhe A katër vllazni tut atë burrit? Jo, jo, me të familjes. Kejt Norvegjini atje? Po, veç vllavi i madh është këtu. Veç vllavi i madh Po, këtu. edhe nona me kunatën. Perfekt. Edhe fëmia e vllavit çka është këtu, krejt janë Krejt janë atje, po, a? në Francë. Ky vllavi këtu ku ka bosi, do më Po, thonë. bosi Ky është. këtu ka veç doni mja qu lekin edhe ky me nejt. Qashtu, qashtu. Qysh po kaloni në Norvegji? Vallahi që e mirë, mirë edhe atje në Norvegji super e kena. Jena që 24 vjet atje. Që 24 po. vjet. Edhe atje kemi shtëpinë tonë, kemi krejt. Keni bo shtëpi, po, a? Po, po. Perfekt. Ishto vina në pushem, dy herë, tri herë në vetë vina, knaqme, edhe jena këtu familje madhe, edhe mi gjallarë këtu janë krejt rënë. Që kjo logja, a? Po, që kjo është nana. Oj loge, qysh je? Me qëto kjo ardha, a? E, jo, kjo është e qikës I vllavit. qikës vllavit. A erdhët me aeroplana, me Jo, kera? jo, me aeroplanin e ardhën. Larg Norvegjia, sa i bën? Një dita, një E, gjysa. jo, e, në fakt me dy aeroplana Me vina. dy aeroplana. Po. E, nuk, me kerr, tri ditë bojna. Tri ditë. Po, po tash ti kohën e fundit ma shumë i na thonë me aeroplan se shko ke që po Fëmija, tupin po. 3 ditë, tani 3 ditë shnaj. Shumë, 6 ditë. Ke ardhë nërë me kera? Po, po, që Ke vozita? Bashkë me burrin. Bravo, vozitën, po. po. E, kështu që kjo është aburri nana që me kunatën që e majnë këtu me peme, me lula, me Që tu je rriti, a? që tu jam rrit. Vallaj, perfekt, veni. Po. Ku je martu me në cilin vend? Unë jam e martune që të në babash, nuk është A, larg, nga, po, babush i mua gjerve po. këtu. Perfekt. A hecën pak i këshiru Hajde, më hallën, hajde. Që 24 vjet Norvegjia, a? Po, që 24 Qysh vjet. shkove? Po, thash familjen e kum pasun atje, burrin përpara e kum pas Gjermani, tani atëherë shkonëm te familja, më bo bashk. Mu bo bashk, Po, edhe jemi perfekt. këtë afër aty, edhe qojmë shumë mirë, si me vllazni, si me Ju e motër. pas një bu një gadime edhe Norvegjia, a? Tashti që kjo u bo lagje e re që tashti, Okej. po dhe me thonë, e, kjo shtëpia ka në në babës, kjo shtëpia ka në migjës, edhe tjetri është migja anena. Po Okej. tashti këta djemt kanë fillu edhe me përparu. Kanë vyt, se po. cëllë ka pak në atë vetëm, perfekt. Edhe që tashti kjo u bo lagje e re. Perfekt. Edhe që tashti këtu e ka marru këtë shtëpinë djali i vllavit, kjo ma ke djalit migjës, Perfekt. po edhe aja tjetra tashti shkoj me Hajde, rend. afromi. A po punon diçka? Po, po, punojna, punojna. Me çka po mirë, çka po punon? E, për momentin e, jam të punu në aeroport, e kena një shitura aty. Në aeroport, Po. perfekt. A na dal për para? Në aeroport, Po. cili qytet? E, Stavangerit. Stavangerit, Po. perfekt. Aty djali motrës e ka shiturën e vet, Okej. në aeroport edhe aty punoj unë me ta. Perfekt. Po. Po bën puna? Shumë mirë, puna është shumë mirë atje, dhe më thonë, pagesat janë shumë të mira. Dhe më thonë, s'kena kur problem të lashë, dhe më super. Kanë thonë, femnave dy pyetje s'vë mi javë bo. Sa vjet i ki edhe sa e ki rrogën. Unë e të dyjat po t'i bëj. Apo ma ka dhëna njonën Po, as njonën. Qyre që tash të dyja kanë pak, si të mshef. Si të mshefta. Se, që tash që të kallzova, ky djali e vllavit është në Francë. Ky djali vllavit. Po, djali vllavit e ka marrë tash këtë shtëpinë Perfekt, këtu. inshallah e E gëzojnë. ky vllavi i madh që është në shtëpi këtu, ma në pula. A ky djali vllavit madh, a? Po, që Okej. është në Kosovë. Perfekt. Edhe këto man pula, qura, ky vllavi është shumë marak, se jeton Ai çaj që ti i Za, madhi po. ku ka Mashkull. mashkull, a? Po i rriti kjo rotë, se jam e këto i bëj lep tani, apo kupton? Po. Rritin këto. Këta sa ka sa i kanë Ta të vogël, që ke 5 muaj, 6 muaj, që ke ma shumë 7-8 muaj, edhe që e 7-8 muaj. Qa e zeza? 8 muaj. Çfarë është ajo? Ajo është një faracë e Gjermanisë. Racë e Gjermanisë, Po, a? Holstein e të zezë janë këto. E tomlit është. Edhe kjo e tomlit. Kom Qaj përsi. biki? Ai biki është Sa cimentar. i ka bo? Jo, ai biki një vjet e ka që tash. Një vjet, a? Sa bika i ki? Që A veç to ato edhe e një ki? vjet ka ma një vjet. Nale të shomi që to mos po na çohet, po s'çohet. Do me a? çohet. Hajt Me çoje. që rast, tash e kanë edhe kohën që po shujnë gjoja, po kupton. Po, se sa kanë hongër, a? Kanë amër është problem, se nuk e ka orarin, se ke trauti ki. Nuk e këtu, ku do të shko po kështë e po, nuk e ka orarin. Po, valla i madh ku ka, a? Po një vjet e ka. Një vjet, a? Ky, a, ky madhësin e paska arrit kulmin, a? Ma i ja, madh mirë, s'bon, shumë mirë. Jo, kjo ka shkon të trash pak. Të tash. trash, tash. Po tash është pesh, pesh. Dhe shpesh. Po. Brina s'paska. Jo, kjo është shët. Këto e ki për me majt, a? Po, këto e moj, po e moj. Po vakia dimit e prej, na shesëm, a tash, qysh i kena fu? Sa mi bo ky? Që tash momentalisht tash ky të bën diku nga 2000 euro, po. Nga 2000 euro, ba. Sa lop thoj ki kejt 20 e? Lep e viqa 23. 23. Hajde i shomi edhe këto tjera. Jo, veç sa ka ditë diko një muj. Një muj, e. Ky, ky veç i kafta, a? Po, femën, po. Kjo është çaj e mashkull, çaj kuqi. I ka 5-6 muj, 5 muj. Ajo e femën atje. Që ky sa që ky 5 muaj, a Po, edhe ky Po 6 muj. Mashkull është ai, një ditë. po. Ajo e femën, tash- Edhe ai ku ka me brina domethënë. Ai po. ai- Po, i ka çasht nuk i rritëm atë, ma i kanë një racë është çika që bën, jo ma shumë, jo si kjo. Tash i kam këto të përzime, pse? A këtu i kam këtë kjo racë jam, ja, nuk nuk um blej, nuk blej dhe për Ra ki, Fëmijat veti kultivitoj, qysh thojnë. qy qysh apo I më rriti. shpjegon qysh i rrit. Po tash po shau që çaj femën e ma, ai bëhet lëp. Po. Apo A ti kupton. nuk ti nuk blen kështu, veç ti vogla veç drejt i këtë vogla, rrit. po drejt i rriti, nuk blej, në qenë që 23 vjet unë lëp nuk um blej. Kurs që Jes, 30 vjet ja, s'ke ble, jes, keti ke rriti, ke Këtë vetë e kam kultivu. po, qysh thojnë në racën teme kam, po kupton. Që këtë këtë këtë. E çe ky çaj kë e zeza? Që? Këto ku e kjo qisa është- kjo qasi është unë, Gjermanisë, a? Jo, kjo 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 racë jonë është. Kjo e jonja. Është e zezë, po kjo cimentali thonë e zezë, e mish, e, e cimentali thonë zeza. Kjo racë jonë, kjo shtu një herë, që kjo shtu dy herë. Edhe kjo lopa. Këtë viqa e kom posta, këtë viqa e në konin bolap, mija, a pe kupton? Të të mëqme të këtë mëqmohen, të mëqme të hiqi. I i shet ai për Po i jo, shet. i shes, po. I shet, po. I, i portrit të treja, po që që rriti, çdo çdo vjet ka 5-6 i bëj treja. Po, po e, çdo vjet ka 5-6 po arrin ma. me linda. Po, ja me lind ma shumë, të lindin ka 10 12, po këta moshkoj e këta den Po, mashkujt i. do i shes, i hiqa këto femnat nuk i shes. Vallaj, Femnat i rriti. bravo Që edhe të kjo, qofta. femna, që kjo shtu spari, pa në Që kjo u shtu spariera. Që kjo spari, E shka thonë ku shton spariera? Po vështirë spari, thojnë është. E tani tamlin e bojnë ma shumë, ma Jo, jo, nuk e qysh bojnë, po është, funksionon është më e re, është më e, po kupton tash. Po. Po pore, ma shumë shitje në treg, se është më e re, çdo sen. Që viqi, viqi kësojna, që viqi kësojna i kuqi, që ki kuqi, femën e ka, Po. edhe që kjo është tu spari, që viqi moshkull e ka, qaj, qaj... Do më dhoni pas edhe dy viqa meshkuj, ja? Po, Edhe ja, dy që- bika. një që të- Qaj edhe një atje. Dy, dy këto të vogël atje po. Edhe këto janë vështira, këto këtë kanë një herë një shtue. Një, dy, tri, ta shtuhen zoti herë. Këto këtë kom rrit reja. E pse mështira? Çka do më thonë që Kom ke vështirë, do mështira? me thonë është kur është e re, që s'u shtu kërë. Ah, okej. Qajo do më thonë që së shtu Po, kohë. po, po, tash. E ti, apo funksionon ma shumë me tamël apo i Po, mirë? na shesim, po që maqina, që të kalzoj, po maqina. Cilla maqina? Që kjo, a? Po, ka maqina këto. Që se e bukur, po, sa. Që që e maqinën. Qëre, dhe më dojnë mos më diçka, i mili dy lja për me njëherë, qëre. Po, dy për me njëherë, a? Të me që e la me mirë, qëre. Pse se po, se këtë po, se këtë. Sa pi mjel? Sa ba, në ora qysti, e që janë nisur me mjel, deri në 8:20. Po të një orë bojna. Gruja një më shumë, në veç jo boj hoqin. Aty. Gruja po të nimon, a? Po, jo mos më ndihmu, as kisha mujt vet. Ma si po të nimon gruja, mirë ku ka puna. Po, që këto jam mushi këta. Se, një ti gjallë, që jepë që më petë të blu jorëm që të Që, që, që të e ki... Kërun edhe, edhe kalamaj që kësi të përzim është. Okej. Bluhet e përzihet. Po, jo. Ka sa, ka sa litra të amël pi bojnë? Po momentalisht që tash jem 90 litra në Ali, qenë, që kënej pak. tash për shembull tash të cila lëk që tu e qenë që në rend, sot moja tu nër 3000 euro asnjë nuk është. Asnjë nuk është. Jo. Me dash mi shit, Po, 3000 euro nër 3000 euro as nuk e kthe kyt për mas, me këqyja për merr dikon që as për merr. 3000, a? Po, nër të ato s'ka, të lëk nuk ka nër E pse ton, ton kjo vlerë ju ka E bo? vlerë, pse tash jim pak ulët edhe janë raca e mirë, tamël 25 kg, 20 kg, 30 kg një lëk, I qetë. i qetë edhe qështu tash vlerta Shqyqoj që i ka hy vlera. E, faleminderit. Ma mirë është me këtë punë jetë mirë te. Po i mirëm ka gjamat e i baba, tani unë ndim si babës që një 10-15 vjet, po. A ja ke Kështu marrë me shumicë. kuletën a alo? Ja, alo ja, ja, s'pëlqen, ja, a? ja, ja, dama që lakin Ja, baba. dëma që në lakin baba. Ja, baba e mandrini. Baba, o, me rëndësi, apo ta prish baba hiq? S'ma prish, po s'ja prishi. A, okej, E hajde. kam edhe babë edhe shok edhe Edhe ja. babë edhe shok, hajde shumë. Që kjo shtëpia jote, a? Po shtëpia jonë që tu me mundësi tuna, s'u kena mujt me i bu me takot tunë. Bravo i kof. Që sa keni bo shtëpinë jetë? Shtëpia bu që një 70 vjet, në gjyru, shtu këtë komplet, me Me që- ana me këtë qëtë komplet. punë, a? Me punë, po, këtë. Bravo të koft. Hajde komplet. vazhdojmë shumë. O borrin këtu loçk. Venin e mirë rafsh, golfin. Veni jo këtë rafshë këtu. Golfin që sa e ki marrë? Golfin? Po. Golfin një 2 vjet e kam ble. Sa e ki marrë? Po i më ka bu 16.300 i pari pronor në Kosovë jam unë. Më ka bu me dogon që ashtu ke, I komplet. pari për... Po, Pikajt i ki marrë? i Gjermanisë. Po, a? Ja, Gjermanisë. Bravo të koft. Po, ja, po, golfin Shka janë mirë. qëto qëto, i këshyrëmi pak, shka janë To këto? byk, për më Byk. shtru lëve. A për m'ja I ma ushtru? pasht, po, I edhe, ma- edhe pin ujin, shurën lëve e pin. E pen, okej, do I më ma thonë, pasht, për i mi ma. majt ma pasht. Po, i a? ma pasht. Hajde, vazhdojmë. Sa copa i ki jetë mirë? I kam rreth 65 cupa, i kam. 65 copa. Po. Apo të ngojnë? Po, po nguj, po nguj, po ma shumë pingujnë e valloj. Ma shumë pingoni, Po a? nguj zme ti në këtu. Ani, hajde imi shumë i ka pak. 65, a? Po, 65 cupa janë këtë komplet. Apo më në shmi nejt gati 65-ve? Po, po muj, po muj. Dej tash u kanë shumë në fush. Dhe i ta, që sa i Që kesh një një 10 ditë i kena mshel. Që Ja, një që një 10 10 ditë i kena mshel. A që kjo i riku ka, a? I ri është, kjo është Holstein. Holstein. Ta rrinë si zaj, kjo është Holstein. I kam një dy lë bardhë zi Holstein. Tani që kjo dol pityne. Pityne, Se, a? se është dy Holstein, e kam tjera, kam këtë cimentol ka. Peshë e stromë. Jetë mirë ti apo mirë është me tomël, apo mirë është me, Vëllojna Me mish. mirë me, me qumësht, po edhe me mish po. Po me qumësht ma shumë. me qumësht ma shumë, a? Me qumësht ma shumë mirë. Me sa keni nis këtë punë jetë mirë? Vallo e kena nis. Me pak e kena nis shumë, tani hajt, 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 të e po që vullneti, dashuria tyne. Ti si 22 Po, po. vjeçar, a ki probleme bo këtë punë? Jo, ty pëse kam problem Je hiç. marak, a? Marak jo fort. I duhem na, përgjithësi familjarisht i duhem. Hajde, vazhdojmë. A, Duhem. që sa thoj keni mshel që s'pil Që dhe ditë, Që dhe ditë. që dhe ditë i kena mshel. Bravo, këshëre gjithon këto, Allah, bereqet i mirë. Hajde, ecëm. Kënire që i kena nolë dëmshtira tuna janë. Trej aty kultivu. Këto janë, Se mi blej si blejnë atë levetuna në ketë. kejt, do më thonë që to Ja, kejt. 65 kejt janë t'juve, a? Atë levetuna në ketë. E që kjo e zeza? Kjo e madhe. Kjo e mirë. Nuk ka bash e madhe, por roca soj e shumë e mirë. Çfarë raca kjo? Ka tomël shumë. Po, a? Valloj roca s'jam një fort veç. Kjo roca e mirë është. Ka Cilla- tomël shumë. Cilla qet mas shumë di? Po i mas shumë ti kam tomël, kanë kanë edhe ato unë shumë që kam. E kam qëtu një të kuq, një vardhoston, që ka shumë tomël. Po, a? Verës ka shku deri në 30, 32. Ndejnë 32 litra. a? Po, 32 litra ka shku. Që kjo sa i ka bo? Ka bu edhe një 7 ditë. 7 ditë. 7 ditë, po. Apo pen heq? Po, pyem vëllai mirë. është. Sojnë është. I qësaj, a? Që ato pirë në koma? Po, ja i sojnë është. Hajde, vazhdojmë. Sa i ke shit si vjet jetë mirë? Valla na shes, tak tuk me i lup me mi si shtirë, Po, a? e shes, sepse ja kështu të mija si shes. Si shet, a? Që kom edhe kënina, hajde ina që kënina. Hajde, ina kënina. Pa, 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 pa. Edhe ky e viç i vogël Holstein, a? Po, Holstein është edhe ky. A ne e konon. Sa i ka bo ky? Ky i ka edhe një tri javë ditë i ka. Tri javë, a? Po, i Qëto ta, maqinat e tamlit, a? Po, maqinat e tamlit. Hajde, vazhdojmë. Qëto të mëdhaja ku kanë, a? Ja, të peshës të këtu ke. Sa, ka sa kila mi pas to jetë Valla që ajo vjen, bi 650 e 700 që vjen që ajo. Po, a? Këtu limuzina, këtu janë përmish ma, ma të mira, po Limuzina. i dujmë na se janë të qysi. Farot se këto limuzin që të kanë Limuzin, po përmish këtu janë të mira, të livdushme. Po. A keni prehet si vjet në një? Prej janë, vjet për vjet prej. Mishin për veti, thu, ja Po. për veti, ja për kënë. Si mos me pas edhe për veti, mos ki për këtë tjetër. Hajde, vazhdojmë, imi shumë. Ja, gjithë të leo, mos e pas për veti. Sa, sa litra pi qëtë në ditë e jetëne? Po i vere si kom që dhe 500 litra, po që tash pak ora ose ka nisë lëp me shterë. Fillu me pushu ka një mujtë ditë dy. A pushojnë këto, a? Po pushojnë, ja, pa pushu ti mujtë ditë, për me qitë tani tamil me armin e re. Si te mirë, në step dhe viqë, si si duhet, sa duhet. Tash dhe në sa po më rrinë? Tash po më rritë 250, 200, po i kam edhe do viqë ato thithë, s'pja shes. Po lënë rahat ata, a? Po.